e popullsisë në Kosovë. Pyetje, ju po ashtu thatë që ju e kontaktuat Millosheviqin në Dayton dhe trajtuat çështjen e trajtimit të tij të shqiptarëve të Kosovës dhe ai tha se nuk donte të fliste për këtë aspekt, apo jo? Përgjigje, unë dhe Richard Holbrooke e kontaktuam dhe ai tha: "Nuk do të flas për këtë. Është shteti im, problemi im." Refuzoi të fliste për këtë temë. Ne u përpoqëm shumë se një herë në fakt. Ne e dinim që ishte e rrezikshme kjo gjë, e dinim që atje kishte vështirësi, po ai nuk donte të fliste për këtë gjë. Mishetiq, në rregull. Në paragrafin 6 të deklaratës suaj thoni se filloni të fokusoheshit në Kosovë në 6 mujorin e parë të 98-ës, kur morët raportime për sulmin e serbe ndaj familjes Jashari në Kosovë. Çfarë keni parë ju? Përgjigje, unë shkova në Maqedoni, më duket se kanë qenë ditët e para të marsit, isha në Maqedoni, kishim një task force amerikane të vendosur në Maqedoni, që ishte vendosur para disa vitesh për të qëndruar në kufirin mes Serbisë dhe Maqedonisë. Quhej task forca Able Century. Unë nuk kisha qenë asnjëherë atje, shkova ta inspektoja, kisha qenë komandanti i kësaj pike për rreth 6 muaj, 7 muaj, shkova atje, me njëherë më merr në telefon ambasadori amerikan në Shkup, Chris Hill konkretisht, dhe më thot: "Duhet të flisni me njëherë me presidentin Gligorov të Maqedonisë." Kisha dëgjuar raporte se ishte vrarë familja Jasharëve, kishte shqetësime për këtë gjë. Po kur shkova të takoja presidentin Gligorov, ai më shpjegoi se tani do të filloj një konflikt për shkak kësaj. Kjo vrasje do të nxisë një konflikt. Ai më tha: "Shqiptarët do të kundërpërgjigjen. Nuk do ta pranojnë këtë gjë ndodhi. Shqiptarët do t'i rezistojnë, do t'i kundërpërgjigjen kësaj vrasjeje." Mishetiq, i lutem sekretari seancës të nxjerrë në ekran provën materiale 1D00430. And let me just say, I had Generali Clark. Unë e njihja presidentin Gligorov që prej periudhës së Daytonit, ishim takuar disa herë me të në Shkup. Gligorovi ishte një person i arsimuar, kishte studiuar në Universitetin e Beogradit në 1939, fliste anglisht, gjermanisht, serbisht, frëngjisht, ishte shkollar i vjetër me përvojë dhe ishte një person që e kuptonte shumë thjesht situatën. Qoftë si pjesëmarrës, qoftë si vëzhgues, dhe ai po e kuptonte se çfarë po ndodhte në Evropën juglindore. Prandaj për mua ishte një person i besueshëm, edhe unë e mora seriozisht ato që më tha. Mishetiq, kemi në ekran deklaratën tuaj. Do doja të shinim paragrafin 7 të deklaratës suaj. General, in this part General, në këtë pjesë të deklaratës suaj, flisni për faktin që pas kësaj, pra pas ngjarjes së familjes Jashari, përgjigje, nuk ju dëgjoj mirë, ju lutem ngrini zërin. Mishetiq, në paragrafin 7, ju flisni që pasi, thoni që pasi u takua presidentin Gligorov të që Maqedonisë, filluat të përgatisni një plan veprimi, më falni. Çfarë ishte ky plan veprimi? Pse përcaktuat këtë plan veprimi? Përgjigje. Pasi u takova me presidentin Gligorov, kontaktova me njëherë Pentagonin. Të njoftoja Pentagonin dhe personelin përkatës atje dhe t'i paralajmëroja që Millosheviqi do të krijonte një konflikt të ri, do të çelte një konflikt të ri dhe u sugjerova që mbase duhej përsëritur paralajmërimi i ashtu quajtur i Krishtlindjes i 92-shit. Në këtë pikë, Shtetet e Bashkuara thanë dhe NATO-ja thanë, po ne s'kemi asnjë politikë për Kosovën. Dhe gjatë periudhës mars, prill 98, sulmet serbe ndaj popullatës në Kosovë u rritën gjithnjë e më shumë, u përshkallëzuan deri në pikën sa ministrat e jashtëm filluan të flisnin me sekretarin e Shtetit Amerikane për këtë problem. Dhe u mendoja se e dija se ç'duhej bërë në këto kushte. Po sipas procedurave të NATO-s, Nuk kishim asnjë autoritet pa pasur udhëzime politike, s'kishte plane konkrete. Fola me sekretaren amerikane të shtetit për këtë, nuk kam folur me asnjë ministër të jashtëm për këtë çështje, më udhëzuan Shtetet e Bashkuara të mos flisja me askënd tjetër. Por po mendoj se ajo që ndodhi, nëse më kujtohet tamam, është që takimet ministeriale në pranverë mbase maj 98-ës, më kërkuan atje të përgatisja një plan. Nuk e di a kanë qenë ministrat e jashtëm apo ministrat e mbrojtjes. Po aty lindi udhëzimi që të përgatitej një plan. Në paragrafin 7 ju thoni që në këtë plan përfshihet gjithashtu edhe një urdhër aktivizimi. Përgjigje. Kur je pjesë e NATO-s, zinxheri i komandës është i dyfisht. Nga njëra anë, unë raportoj komisionit të ushtrisë, por gjithashtu edhe sekretarit të përgjithshëm, por në të njëjtën anë i referoja punën time edhe ministrave të mbrojtjes. Për shembull, unë u ktheva te kryesia e shefave të përbashkët dhe ju shpjegova se cilat ishin opsionet, çfarë mund të bëja. Dhe gjithashtu mora lejen e tij që të mund të flisja me Shtëpinë e Bardhë lidhur me këtë çështje, kështu që vijova më tej duke biseduar me Shtëpinë e Bardhë. Në atë moment filloi që të zhvillohej plani. Pra së pari më duhej që të merrja lejen nga Shtetet e Bashkuara për të hartuar një plan të NATO-s, sepse i takonte që shumë asete, shumë zëra të Shteteve të Bashkuara do të ishin pjesë e këtij plani. Pra, filloi me një ide që do të demonstronte kompetencën dhe fuqinë e Shteteve të Bashkuara për të vijuar me sulmet mbi Serbinë. Dhe kishte një lloj zhvillimi, në qoftë se ky spastrim do të vazhdonte më tej, atëherë i takonte që ne do të vazhdonim me fushatat bombarduese në Kosovë, dhe në qoftë se Milošević pra nuk do të binte, atëherë do të vazhdonim me bombardimet në Serbi. Dhe në qoftë se as kjo nuk do funksiononte, kishim dhe opsione për të shkuar në rrugë toksore. Mënyra se si hartova unë këtë plan ishte e tillë. Kur kisha biseduar me Miloševićin në Dayton, dhe me të në fakt kam folur disa herë gjatë Daytonit. Ndonjëherë ka ndodhur që të ketë qenë edhe dikush tjetër, të ketë qenë delegacioni, ose ndonjëherë kam biseduar edhe vetëm për vetëm me të, në udhëzimin e Richard Holbrooke. Në një prej takimeve që kam pasur me të, ai më tha: "Ne serbët nuk kemi asnjë shans kundër NATO-s, sepse jeni NATO, jeni shumë fuqishëm e të tjerë të tjerë." Dhe ai po ankohej, domethënë, për këtë situatë. Por unë e dija që ai ishte disi në thonjë i friksuar sa i takon fushatave ajrore të NATO-s. Pyetje, faleminderit general. Në periudhën 98, a keni qenë tërësisht i përfshirë në atë çfarë ka ndodhur në Kosovë? Përgjigje, po. Ka qenë një periudhë e dhimbshme, sepse më kujtohet në një pikë një brigadier nga ushtria shqiptare erdhi për të takuar me mua. Ai më tha: "Shikoni se cila është situata në Kosovë", ndërkohë që ne shikonim se cila ishte rrethana, sepse në fakt po hidhnin portaja, bomba dhe po luftonin të gjitha format e mundshme në fshatrat shqiptar. Dhe flitet për të njëjtin person, flitet për të njëjtin proces. Pyetje, faleminderit general. Tani le të shohim bashkërisht paragrafin 9 të deklaratës. Këtu general, ju thoni që në verën dhe në fillimin e vjeshtës të 98-ës, sulmet mbi shqiptarët e Kosovës nga serbët u intensifikuan. Dhe kjo çoi në shqiptarët e Kosovës u larguan nga shtëpitë e tyre, duke shkuar fillimisht në fshatrat aty afër dhe më pas në Përbjeshkë. Ndërkohë, në paragrafin 10 ju thoni se cili ishte përfundimi i marrëveshjes ndërmjet Holbrookut dhe Miloševićit. Do kërkoj sekretarit të kaloj më poshtë në tekst për të lexuar tekstin. Pyetja e parë që kam për ju është kjo. A ju kujtohet qëllimi i përgjithshëm dhe kushtet e përgjithshme të kontratës së tetorit me Miloševićin? Përgjigje. Qëllimi i përgjithshëm ishte që t'i vihej fund dhunës dhe që Miloševići të tërhiqte forcat ushtarake nga Kosova. Atje kishte 3 ose 4 regjimente të ndryshme, pra ishte policia ushtarake, një brigadë e policisë ushtarake. Në mos gabohem, ekziston gjithashtu edhe një regjiment i armatosur. Domethënë, me fjalë të tjera, Milosheviqi kishte forca të shumta të dislokuara në Kosovë, duke filluar nga pranvera në 98 dhe duke vijuar më tej me verën. Ne i kishim parë këto zhvillime, dhe kur Holbrook u kthye për takuar me Milosheviqin në qershor të vitit 1998, ndoshta nga fillimi i korrikut, fundi i qershorit, Holbrooku në atë kohë po priste konfirmimin që të bëhej ambasador i Kombeve të Bashkuara në emër të Shteteve të Bashkuara. Dhe presidenti e dërgoi atë për të biseduar me Milosheviqin.